Po takohemi edhe sënë të së bashku në emisionin duke kërkuar përgjigje për të dhënë përgjigje të gjitha pyytjeve tuajet e cilet ne keni shkruar në pyytje që se i viska së pikëm adres kjo elektronike redaksisë redaksi këti emisioni. Me mua në studi është Hoxh Fadil Musli, me cilin do të trajtojmë pyytje tuajet. Hoxh, esalamu alaikum, mirës e ardhët. Alaikum, esalamu alaikum, Allah dhe mirës e Atëre hoj po fillojmë me, me pyetjen e parë që ka të bëjmë me muajin Ramazan, thotë të cilat janë lutjet e preferuara që dë, duhet thuan në gjatë Ramazanit. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pyetja të cilën e ka parashtruar pyetësi vërtet është shumë interesante sepse Çdo njeri besimtar musliman e i vëmendshëm dhe i vetëdijshëm për vlerën dhe për rëndësinë që ka muaji i bekuar i Ramazanit kujdeset dhe interesohet që ta shfrytëzoj maksimalisht këtë muaj dhe këto ditë të cilat kanë mbetë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Dhe nga interesimi i besimtarve që vrehet, së dhe mos jemi ka pjesë e fundit e Ramazanit, është se shtrohet shpesh pytja cilat janë lutjet, cilat janë datë më të preferuara që të bëhen gjatë këtyre ditve dhe nedve të mbetur të Ramazanit. Hmm. Filimisht, duhet e ndalimi të ndalimit e fjala e Allahut të madhruar, ku Allahu ju drejtohet besimtarve, dhe ju thot se nëse ata pyesin për mua unë jam afër tyre i përgjigjem lutjes së lutsit kur më lutaj mua andaj të gjithë besimtarët musliman duhet të jenë të vetëdijshëm se çdo lutje që e bëjnë çdo kërkesë që adresojnë Allahut ajo nuk mbetet pa përgjigje Allahu përgjigjet dhe përgjigja është pozitive Allahu i realizon kërkesat Allahu ju përgjigjet në lutje, në doa të gjitha tyre besimtarve të cilët i lutën Allahut, sepse Allahu kështu ka premtuar në surën e lbekare, dhe premtimi Allahut është i vertet, dhe Allahu nuk e thenë premtimin e ti. Nëse ndalim i shikojmë lutjet në Kur'an dhe në hadith në sunetin e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, sallem, shojmë se ka lutje të lojlojshme ka lutje të ndryshme. Dhe për mos me u zgjat shumë në këtë pyetje, përgjigjja më e mirë ndoshta do të ishte të themi se lutjet më të mira të cilat mund t'i ja drejtojmë Allahut të madhruar në këto ditë dhe në Ramazanit janë lutjet të cilat burojnë nga Kur'ani e më pas lutjet që burojnë nga Suneti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Kurani duke filluar nga kapitina El Beqare, që është më njerë surës El Fatiha, pas kaptines El Fatiha, Kurani është imbushur me lutje të ndryshme. Pra, Allahu në ka dhanë mësime se si të lutemi Allahut të barekeve ba ta'ala. Dhe nuk mund të veqojmë lutje të veçanta që, që janë enkas për muin e bekuar të Ramazanit, duke filluan nga fillimi Kurani, lutje e parë që e, e, e hasim, është lutja që është e njohur në popullin ton. Rabbana atina fit dunja hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adha ben nar. O zoti yn, dhurana të mira tua të kësaj bote, dhe dhurana të mira e tua të botës tjetër të akhiretit, wa qina adha ben nar, dhe në na mbroj nga zjarri i gjehnamit. Pastaj, kemi edhe lutjet të tjera, të rëndësishme e që ato i kushtohen vetës, i kushtohen prindve tonë edhe besimtarve. Dhe është lutja e njohur Rabbi gfilli wali wali deje wali l'mu'minin e jau me jakumul hisab o zët me fal mua fali dhe prindrit e mi dhe të gjithë besimtarët a dit kur do të ipet logaria pastaj është edhe një lutje veçantë për pasarësi ton që të jenë besimtar të cilët e praktikojnë namazin. Mm -hmm. Dhe Allahu në mëson këtë lutje thot Rabbi jalni muqim as-salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a. O Zoti im, më bën mua që të jem prej atyre të cilët e falin namazin. Po edhe pas arsit e mi, bëre që të jem prej atyre të cilët e falin namazin. Rabbana taqabbal du'a. O Zoti im, pranoje kët lutje, pranoje kët do. Dhe për pasardhësit ton, për fëmijët ton, për nipat ton, vajzat apo mesat dhe ata që vijnë pas tyre, është një dua e kjo që të lutemi për ta që të jenë besimtar, që të jenë praktikues të namazit, që të jenë prej namazlive. Pastaj ë nëse kështu shkojmë kaptin pas kaptin e hasim me me qindra lutje të ndryshme. Dhe këshilla ime është për të gjithë besimtarët, që të shfrydzojnë Kur'anin si libri më i dobeshëm ku mund të gjenë doa, ku mund të gjenë lutje. Po nuk duhet anashkaluar fare edhe lutje të cilat i ka praktiku Resulullahi sallallahu aleyhi sallem, sal yes. ku ka bërë doa lutje me fjal të pakta, por do me thonje të shumta. Fjal të shkurtera, ndërsa kuptimet të gjatë dhe të gjera. Dhe nga këto doa për momentin kisha veçue, doan që ka praktikuar shpesh Resulullah sallallahu alaihi wasallam ku ka thënë Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. O Allahu im, un kërkoj nga te Ti udhëzim, devotshmëri, dëlirësi dhe dhunti begati të mira, të cilat na na sharben, që ta tejkalojmë uh, krizën ekonomike, është qëra për të mira materiale, mm -hmm. por më ma mirë me thonë për më bërësinë e jetë. Andaj këtu me një lutje të shkur të kërkohen katër gjera shumë të rëndësishme, shumë fundamentale në jetën e njeriut. E para kërkohet udhëzimi, e dyta kërkohet dëvëtshmeria, e treta kërkohet lirësia, e katërta kërkohet mjaftushmeria. Të në japë Allahu të mira, të mjaftushme që ta të, të i kalohim krizën ekonomike apo problemet me të cilat mund të ballafaqohemi gjatë përditshmërisë sonë. Për son. dove të tjera që ka preferuar Resulullah sallallahu alaihi wasallam është doja që kërkon çdo besimtar që Allahu ta forcon në fenë Allahut. Dhe thot Allahu Teala, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya ja muqallibal qulub, thabbit qalbi ala ta'atik. O Allahu im, ti që i ndryshon zemrat, forcoj e zemrën time në nënështrimin dajteje, apo forcoj e zemrën time në fenë tante, në fenë islame. Do të këtila kemi shumë, po një tjetër që shumë e rëndësishme, është që herë besimtarit gjatë tyre dide dhe nedve të kërkon nga Allahu që ta gjej të vërtetën, ta gjej rrugën e drejtë, rrugën e shpëtimit, rrugë jo që i garanton shpëtim mirëqenjen këtë botë dhe i garanton shpëtim dhe mirëqenje edhe në botën tjetër. Dhe një dua të këtij ka bërë Resulullah sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba." O Allahu, im, ma trego ma paraqit të vërtetën si të vërtet dhe ma mundso pasimin e saj. O Allahu, im, ma paraqit të kotën, të kotë dhe më mu mund të sasht që të largohem prej saj. Andaj, këto jënë disa dot që jënë të përgjithshme, nuk jënë të veçan të vetëm për mujnë në bekuar të Ramazanit, por edhe jashtë Ramazanit, por në veçan ti gjatë këtyre ditve dhe nedve. Pastaj, kush prej neve nuk është në Katar, kush prej neve nuk është gjunashqar, kush prej neve nuk ka nevoj që ti kërkon Allahot falje për gjunahat, për gabimet që i ka bërë. Dhe një do e e shkëlqyeshme në këtë rrafsh është doja që ka përmend Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhe ka thon Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wa in lam taghfir li wa tarhamni la akunanna min al-khasirin O Allahu unë uni kam bërë shumë padrejtësi vetes sime dhe wa in lam taghfir li wa tarhamni nëse ti nuk më fal mua nëse ti nuk më mshiron mua le e ku në nëmin e le khasirin, unë gjithëse si do të jenë prej të shkatruarve, unë do të jenë prej të humbërve, do të të pranën besimtari musliman, se është një ngarkuar me mkate, e pranën besimtari musliman, se është një ngarkuar me gjënahe, sepse jeta është e atil, që të ekspozohen, të paraciten her pasere dhe padashin ta në gjënahet, dhe nga një herë, e lajthita po devijan, bjen njeri në gjënahet dhe padashin e ti, nga një me dije, e nga një herë bjen edhe padije në gjenahe. Andaj duhet të jemi vetë kritik, të kritikojmë vetën dhe të pranojmë realitetin para Allahot, sepse Allahot e din gjendjen tonë dhe të themi Allahot se ne i kemi bo pa drejtësi vetës. Se njeri kur bon më kur bon gjuna, a nuk e dëmton Allahot, nuk i bon dëm Allahot, por e dëmton vetën e vetë. Shkëj e hmm. gjendjen atyre të cilët të janë të zhytu në gjunahe, fillon nga narkomanët, fillon nga alkoholicharët, fillon nga të pamoralshmit, fillon nga ata të cilët han kamatën, han pasunin e të pa tjerëve, këta e dëmtojnë vetën e tyre fillimisht. Vetën e tyre dëmtojnë mase shumë ti. Andaj e, pranimi i gjënaheve, pranimi i gabimeve, njohja e tyre për Allahut, është një sinceritet në zemrën e besimtarit. Dhe kështu nëse i lutësh Allahut me zemër të përvuajtur, me dhe, dhe me dhimbje që buron ajo dhimbje nga zemra për shkak të mëkateve dhe me pendim të sinqert, Allahu Teala i pranon. I pranon këto lutje dhe na fal, po jo vetëm se na fal, po dhe na mshiron neve. Sa so që ka si njeriu të sinqert, njeriu që dëshiron të jetë devotshëm, njeriu i cili dëshiron të jetë i mirë dhe dëshiron dhe synojnë xhenetin e Allahut, ka mundsi që Allahu Teala për shkak të sinqeritetit, mirësisë të Ti dhe zemër butësisë ti, ka mundësi që Allah dhe e shëndërën në shpërblime, në thëvabër në ditën e gjykimit, ashtu si që kaonë në disa transmitimet të profetit ton, Muhamedis sallallahu alaihe sallam. Mirë po për fund, a kemi ndonjën doa që është enkas e preferuar gjatë këtyre ditve dhe netve të Ramazanit, është një doa e cila preferohet në netët e funit të Ramazanit, në djetët netët e funit, kur ne me tër intensitetin dhe me tër forcën i përkushtohemi adhurimit. Përse me një intensitet të shtuar i përkushtohemi adhurimit? Sepse në këto 10 natët e fundit është nata më e mirë e vitit, është nata e Kadrit. Andaj i lumi a i lumi që e kërkon dhe e gjen këtë natë, natën e Kadrit, natën më të mirë të vitit, por dhe i gjor, i mirë, i shkret, i humbur është ai i cili nuk e kërkon fare, dhe e privon veten për kësaj nate, e privohet për idhuntive për i begative të shumta. Hmm. Dhe bashkëshortja e profetit ton, Muhammedi sallallahu sallam, i tha, o i dërguri Allahut, nëse unë e kërkoj natën e kadrit, dhe një netë prej netëve, unë me ndoja, po shpesej se ajo ja është nata e kadrit, Cilat do të ishte doja, lutja më mirë, të cilën do të mund tja drejtaja Allahut fuqiplot. E Resulullah sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj bashkëshortës së tij e në fakt na u përgjigj edhe të gjithë neve që interesohemi që të arrijmë natën e katërt dhe të bëjmë lutje të shumta. E i shum, tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam Aishës, o Aishë, nëse ti mendon se ajo është nata e katërt, atëherë lutja më e mirë është që ti drejtohesh Allahut duke thënë Allahumma innaka afuwn tuhibbu al-afwa fa fa'fu anni. O Allahu im, ti je falës i madh më falë mua. Allahum me inë ka afuhun, do thët, o Allahu im, e afran Allahun, apo mundohësht të afrosh afra Allahut, sikur kur të jetë vetëm i yti, jo i dikuj tjetër, sikur vetëm ti po i bon këtë doa Allahut. O Allahu im, ti e fale si madhë, tu hibbu lë ti e dëmë shumë falën, fa'fu anni, me falë mua. Doa e shkurëtër, për do me thonëse. Mhm që të afran shumë të këllahu të ala. Andaj e lusim Allahun e madhruar që të në mundësën neve që në këto dit dhe ne të mbetur atë muaj të bekuar të Ramazanit të jemi shumë të angazhuar në rafshin e lutjeve, në rafshin e doave dhe për fund e nëse zbatet tepërt se ndoshta kemi përmendë edhe herave të tjera kur kemi qenë musafir këtu apo kur kanë qenë edhe kolegët tonë, musafir po i këshilloj të gjithë vëllezërit dhe motrat të gjithë besimtarët musliman, të cilët vërtet kërkojnë mirësitë e Allahut, hmm. që në bibliotekën e tyre familjare të kenë tre libra të mbushur me dua. Libri i parë që i ka dhënë Allahu shumë bereqet do është përkthyer në çindra xhu. Hmm. Botnore është mburoja muslimane që ka pas ë fatin kë popull dhe ata shqip folsit që ta kenë edhe në gjuhën shqipe. Është i mbushur me dua. Pastaj e, libri fiqhu dua, fikhu i doave, të kuptuarit e të doave, që është përkëthi dhe kësë voni, e pastaj është edhe një liber tjetër, e, nëse zgabohëm është fjale e bukur, edhe këtë liber është imbushur me doa. Dhe këto tri libra janë librat më të mira për të gjitha ta që e flasin gjuhën Shqipe, për muslimanët Shqipëfolës, dhe ka fornizim të mjaftu këto, duke filluar nga fjalet e Allahot, do të cilat në i kamësurë, Allahu te bareke ve taala, pastaj edhe nga mësimet profetike të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po kalojm tani tek një pyetje tjetër, thot Hoxh i nderuar, dhe është pyetës rreth kësaj çështje. Tek surja Maryam thuhet se Meryemja është motra e Harunit, ndërsa tek tregimi i pejgamberit Musa alaihi salam thuhet se Haruni mm. ishte vllai i Musajit. A bën të na shëroni rreth kësaj pyetjes se çfarë janë në mezvete? Po, në surën Merjem, në kaftinën Merjem, përmendet në një ajet kuranor, ku thirët Merjemja oj motra e Harunit. Dhe komentatorët e hershëm, Allahim Shiroft, kanë dhënë së për këtë thirë që është bo oj motra e Harunit. Pse kanë thirë njerëzit Merjemen, alayhas oj motra Harunit kur historikisht nëse kthehemi mbrapa në në historinë e, e profetëve e gjejmë se Haruni alayhi ka jetuar në kohën e Musa alayhi salam. Mm -hmm. Dhe ata kanë qenë vëllezër, ndërsa Meryemja alayha salam është nëna e Isa alayhi që për afërsisht dikun ka jetu 600 vite para profetit ton, Muhammedit sallallahu alaihi sallam. Andaj, në të thertet është motra e Harunit alayhis salam. Komentatorët e Kur'anit kanë dhënë 4 apo 5 mendime. E kanë komentuar këtë ajet me 4 apo 5 mendime të ndryshme. Mendimi i parë i komentatorëve të Kur'anit është se Meryemja alayha salam është motra e Harunit jo nga Gjaku, po nga Feja. Dhe e kanë thirr oj motra Harunit sepse është nga rënjët, gjenealogjia e saj fillon nga Haruni alayhi salam. Do të thonë stërgjëshit e saj të largët vijnë nga Harun alayhi salam. Ky është mendimi i parë. Mendimi i dytë pse është thujt motra Harunit është sepse i ka për Harunit në devotshmëri. Ka qenë shumë e devotshme, ka qenë shumë praktikuese e fesë së Allahut dhe një gjatë të tila kishtë e pasë dhe Harun a.s. Mëndimi të tret i djetarëve është e kanë qujtoj motra Harunit se në kohën kur kjo ka jetu ka qenë një njeri me emrin Harun që ka qenë shumë i devatëshëm. Ka qenë shumë praktikus i fesë Allahot. Dhe njerëzit kanë bo me gishtë për mirë ka kjo njeri i qujtur me emrin Harun. Dhe ata i thanë, oj motra Harunit si e bone këtë se ata e akuzunë Merjemen, se gjëja se kjo ka bër amoralitet, ka bër zinë sepse solli një në jetë një fëmijë jet, i cili nuk kishte baba. Mhm. Mm dhe historia e Merjemes alayha salam dihet se është një nga femrat më të pastërta, një nga femrat në një njën nga gratë më të mira të cilat i përmen edhe Allahu Teala dhe një kapitin një sure e emërton edhe me emrin e kapitina Meriem apo suratu Meriem. Dhe i than, oj motra Haruni, që e bëne këta kur Haruni që ajë njeri që eksistante, ajë njeri që eksistante në atë kohë ishte shumë i devatëshëm. Dhe thuhet për atë se, për atë Haruni që ka jetu në kohën e mërjemës, thuhet se kur ka vdek e kanë për cilë kufomen e ti me mira, po dhjetra mira njerës, shkak të dalimit e ti që ishte i i i shquar apo ishte i dalluar apo ishte i zgjedhur në mesin e njerëzve të mirë të asaj kohe. Dhe mendimi i katërt, ndoshta pak sa më lart, Allahu alem, në kohën e Meryemes ka ekzistuar një njeri i quajtur me emrin Harun, i cili shquhej apo dallohej për gjënohe të mëdha. Dhe e thërën me këtë emën duke e përngjasumat Harunin që ishte i prishën, që ishte gjënohqarë. Gjoja se edhe ti je motra ti, apo je sikur kur aj. Mm -hmm. Dhe Allahu Alem, cilë është mendimi me Isak Allah e dhe mas miri, por djetarët të ndryshëm, kanë thonë ndoshta mendimi me Isak të është se e kanë thirë oj motra Harunit, për shkak se e ka genealogjin apo rënjët stërgjyshit i ka nga Haruni a.s. edhe i ka përnëgjohë Harunit a.s. me të me e, praktikimin e, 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 veçan që i ka bo fesë islame. Por Allahu e din masë mirë. Po, kalem të pygjën tjetër, thëtë dhe shëtë dhe është më, iblefsh, më i vleshë një bajram i madhë apo i vogën. E falendrojëm Allahun, në lhamdullat që në ka bërë këto dy festa. Zatën këto jënë festet e vetë në fenë islamë. Pra muslimanët nuk kanë festa të tjera të cilat i festojnë dhe në të cilat uh, muslimanët uh, veçohen uh, me gëzim dhe me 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 afrim ka njëri tjetri dhe me vizita të ndërsjella si që janë këto dy festa. Nuk kem festa tjera ku mund të veçojmë kështu siç e veçojmë festën e Fitr Bayramit edhe festën e Kurban Bayramit. Festa e Fitr Bayramit vjen si rezultati i një sakrifice, një punë të madhe që kemi bërë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. pastaj vjen një e, gzim, vjen një knaci, vjen një freski për e, trupat dhe zemrat e besimtarve dhe uroj njëri tjetërin në këtë dit dhe vizitoj njëri tjetërin këtë dit dhe bojnë do një, njëri për tjetërin për e, adhurimin që kam bërë gjatë Ramazanit që të a ketë pranuar Allahu i madhuruar. dy muj pas kësaj feste, apo ma konkretisht dy muj e dhjetë ditë, si pas kalendarit hijrik, e kemi festen tjetër të madhe, festen e fitër bajramit, mm -hmm. që është i një në popull kurban bajrami. Dhe cilë është me i vlefshëm? Allahu e dinë mas miri, po kurban bajrami ka vlerë dhe ka pozit më të lartë të ka Allahu të Jo pëse si, si fest, apo si emër në ndryshën prej festës e fitër bajramit, Pra Kurban Bayrami dhe Fitr Bayrami janë dy festa. Dhe jo për shkak të emrit, por për shkak të adhurimeve të cilat mblidhen në festën e Kurban Bayramit. Në festën e Fitr Bayramit muslimanët vetëm gëzohen, urojnë për gëzojnë njëri tjetrin, vizitojnë njëri një tjetrin han pinë edhe kaç. Ndërsa në festën e Kurban Bayramit muslimanët nga të katër këndët e botës, nga të katër anët e botës, shkojnë dhe i përgjigjen thire sa Allahot për haqë dhe të gjithë në ditën e kurban bajramit janë në adhurime kulminante në ibadetet të mdha dikush për ty në është në tavaf dhe i përgjigjit Allahot i thëtë lebejk Allahumme lebejk lebejk e la sharike leke lebejk inna alhamda wa ni'mata leke wal mulk la sharike leke Kjo është telbia, kjo është doja që e, e, e manifestan publikisht, është do haqji cilë është në haqjë dhe dikush nga ata gjindet në tawaf në ditën e Kurban Bayramit. Bën tawaf rreth Çabës. Dikush nga ata është duke thirr kurban. Dikush nga ata është në Mina duke gjujt gurët. Dikush nga ata është duke i qet apo duke i rrujt flok pasi ka përfundue e, ritualin e haxhit. Dikush nga ata apo shumica nga ata janë në ihrama në petka të bardha që me ato petka identifikohen në në hax dhe të gjithë ata janë në vende të shejta, janë në Çabe, janë në Mekë dhe vërtet është një ditë madhështore. Andaj dietarët Islam kanë thënë për shkak të një grumbulli të madh të adhurimeve që të bëhen në ditën e Kurban Bayramit, dita kur bajramit është më e vlefshme se sa dita e fitr bajramit Allahu a'lam. Vazhdojmë tani me pyetjen e radhës si shkruan qendrimi thotë kur zgjohemi i errëm si duhet të vepruar dhe nëse zgjohemi i errëm flem përsëri dhe prapë, zgjohemi zgjohe i errëm çfarë duhet thënë se për persona që flet thot janë në namazli. Po është interesant se një kategori e njerëzve qofshin ata fëmijë apo edhe të rritur, E, balafaqohen me një kriz gjatë kohës kër janë ata në gjumë. Ata her pasere zgjohen dhe pa dijen e tyre, pa dijen e tyre bojnë veprime, bojnë gjeste, e nga to veprimet e tyre, nga gjeste e tyre është edhe ata flasin, mm -hmm. duke qenë në atë gjendje e që në popull e, nëmrot si gjendja kër është një riu jerëm kër është një riu dhe të të pa kontrol pa vedije dhe kjo nuk është një problem kështu që duhet për të preukupuar apo për të shqetsuar shumë sepse është një një veprim i cili me kalimin e kohës largohet për njeriut. Qëfar duhet vepruar me atë i cili bënë kësi veprimi, kësi gjestesh, duhet e, të interesohemi të zhojmë nga gjumi, të nëzjerim nga procesi i, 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 i gjumit, të këndelim atë, mm -hmm. edhe të komunikojmë me të duke mos e ngritë zanën dhe i ti, duke mos i bërtit, duke mos e, në gatysmë me fjalë, duke mos e çortuar sepse janë veprime që nuk i kanë kontroll. Bile bile. Kemi të atill që në këtë gjendje, kur janë e, në këtë gjendje, ata mund të ngriten këmbë, të ecin në pështëpë, mund të hapin derën e hyrjes edhe mund të dalin edhe jashtë. Hmm. Ka raste që në matoran, e që medicina e, i, traj, i trajtojnë këto këto probleme, që ata mund të dalin të bredhin për m, m, disa minuta, për një kohë e pastaj të kthehen në shtëpi, e kur kthehen në shtëpi pastaj dalin nga ajo gjendje që nuk e kanë kontroll. Dhe ky nuk është një problem që duhet uh, hoxhollarta trajtojnë uh, me seriozitet të madh. Këtë më ma shumë duhet ta trajtojnë mjekët. Është hmm. në rrafshin uh, mjekësor dhe ata duhet të merren me të, ndërsa ne duhet të bëjmë doa për këta persona, duhet të jemi të kujdesshëm dhe nuk ka diçka të veçantë që duhet uh, t'ju kushtuat atyre ndonjë donjë da e veçantë, përveçse do ta përgjeshme që Allahu ta uh, ndihmonte të, të i këtë veprim po këtë krizë nëse kam të drejtë ta quaj dhe të lutemi që të mos bën ndonjë gjest apo të mos bën ndonjë veprim të pamatur sepse ai nuk është duke i menaxhuar ndjenjat e veta. Pra, nuk është diçka që duhet të shqetësohemi shumë apo ta trajtojmë si smundje e rand. Është diçka kaluese dhe me kalimin e kohës edhe kjo kalon inshallah ta. Po për të tjetër kur kam hyrë në xhami, kam gjetur duke u falur namazin e yatis me imam, por un nuk e kam pas fal akoma namazin e akşam, si duhet të veprojmë në këtë rast. Po në këtë rast kur njeriu hyn në xhami dhe imami me xhamatin duke fal namazin e yatis. Ndërsa ky që hyn në xhami është vanu për ta fal namazin e akşamit dhe nuk e ka fal namazin e akşamit. Si të veprojmë? Dietarët tonë Allahu i shpërbleft, kanë dhënë dy mendime kryesore për këtë person i cili është në këtë gjendje. Mendimi i parë është i dietarëve të mëdhëhet Hanefi, ëh, mm -hmm. i shkollës Hanefite, kanë thënë këtë rast, ky person që të mos i ikë shpërblimi xhamatit, duhet ta falë namazin e yatsis me xhamat. Pastaj, pasi të përfundon namazin e yatsis, duhet ta falë rishtas namazin e akshamit. Pastaj pasi ta fal namazin akşam i duhet ta fal prapë atë. Ky është një mendim i dietarëve të mëdhëhit Hanefi. Mm -hmm. E pse tash të falet dy herë atësia? E pse të bëhet të kjo punë kaç e, e, madhe kur ka mundësi që të uh, bëhet diçka edhe më e shkurt. Kan thon dietarët Hanefi, Allahu i mëshiroft, uh, falet yatia herën e parë, edhe pse s'e ke falë akşam për të arritur vlerën shpërblimin e xhamatit. Mhm. Mm Pastaj mas në yatsis falet akshamit, çse ke fal. Pastaj falet prapë yatsia, pse? Se në mëdhhebin Hanefi është uh, wajib, është obligim me bë rënditjen e namazeve. Mm -hmm. Do thotë me i fal namazet me rend. Dhe sipas rënditjes, sipas radhitjes, akshami çdo herë vjen para yatsis. Mm -hmm. Pra, në këtë mënyrë veprojnë dietarët e me mëdhëbit Hanefi për këtë person ë i cili është në këtë gjendje. Pra, në këtë mënyrë ata përgjigjen. Ndërsa mendimi i dytë që është edhe shumë, jarsy, shumë edhe i arsyeshëm dhe i logjikshëm, kanë thënë dietarët islam nga të hershmit, po edhe këta bashkohor të kohës së sotme, mm -hmm. kanë thënë se në këtë rast ky person hyn me xhamatin e Gjatësis, e falë me ta namazin, por ata janë duke fal Jacin, ndërsa ky niyetin e zemër e ka për aksham. Dhe si vepron më konkretisht? Lidhet me ta në namazin e Jacis, ata lidhen me niyetin, qëllimin e Jacis, ndërsa ky lidhet me niyetin, qëllimin e akshamit. Ëh. Mm -hmm. Dhe kur bëhet rekati i tretë për të ngritur në rekatin e katërt, ata që falin Jacin me imam, ngriten në rekatin e katërt, ndërsa ky personi që ndran ulur në të shahud. Mm -hmm. E këndon të hjatin, shahadetet, salavatet, edhe doat, jep selam. Kjo e përfundoj akshamin. Ta shë dhe ngritet në kam, që të arrin imamin me gjemat. Ashtë në, sa mundet me arrit. Ndo shë ta mundet me arrit rekatën e katër, por nëse nuk mund arrin rekatën e katërt, atëhere arrin në të shahudin e fundit, në ndajen e fundit, dhe arrin shpërblimin e namazit me gjemat. Pastaj kur t'jepi Muhamedit selam që qoftë i plotsan ato katër rekate të yacis apo tri rekate të yacis, varet sa i kanë mbet. Se ka mundësi që arrin rekatën e fundit, ka mundësi që nuk e arrin rekatën e fundit, atëherë e plotsan. Dhe ky mendim është shumë i arsyeshëm edhe shumë i logjikshëm me të cilin do prej këtyre mendimeve që të veprojmë, inshallah e kemi qelluar të vërtetën Allahu ala. Mhm, mm -hmm. pyetja e radhës sot nëse del me një vajzë që don të martohesh, a ti themi që ta largoj shamin. Kam dëgjuar se po, por nuk më ka fjetur në zemër. Është interesant se çdo njerëz që cili dëshiron të fejohet me një vajz, është kurrështar që ta shef atë sa më shumë, apo që të shef pjesët e trupit të saj sa më shumë. Dhe kjo është natyrshmëria e njerit, kjo është normale. Dhe këtu dietarët islam, fuqahat janë të ndarë në dy mendime. Një mendim që kanë thënë nga dietarët e vjetër, po edhe nga dietarët bashkëkohorë si Sheikh Ibn Uthaymine rahimahullah, kanë thonë që bën me pa po edhe flakt, nëse ki qëllimin e sinqert, me zemër për fejes. Jo ti me kesh përdorë, do të thotë ëh mm -hmm. pamjen e saj apo shikimin në të. Dhe mendimi i dytë thonë nuk bën. Nuk bën me pa, se ftyrës dhe durëve të saj. Do të thësh është ajo mbulume A shto ti do të më pa? Ftyrën lejohet më pa edhe duart e saj. Dhe kështu, nëse njeriu bën marrveshje për më pa kokën e të fejurës, aso që dëshiron me fejuën, flakët e saj bën marrveshje me të, në këtë rast nuk lejohet. Kështu kan thonë dieton, këtë rast nuk lejohet më pa. Sepse po shef diçka që ty nuk lejohet për më pa. Mhm. Mm Mirë po, kanë thonë djetarët islam, fukahat, nëse ti ki mundësi me vëzhgu ato, të hyje, të dalë në shtëpi, apo në obor, apo në kopsht, dhe mund e shef ato për jasht, pashami, vje dhe do të thëtë, përfito nga rasti, shikoje, a mu jeti me bu marveshe, e a motër muslimonë, dalë në një ven, një një park, edhe ti zbulov, ti shoflokt, pastaj ndoshta nxita i i mallkumi që në pak gjoksin. Pastaj jetë shoposht, kam jetë shof kështu jetë shof ashtu. Kto hapet dera e e të keqes. Ne guxojm kështu të hapim derën e së keqes. mirë po, me marrveshje nuk lejohet mia pa flakt. Pa marrveshje, pa dijen e saj lejohet. Kështu kan thon dietarët e Islam. Dhe unë mendoj se ë nëse do kush interesohet që të di se çfarë ngjyre të këngëve ka, ai ka flokët të shpeshta të rralla, ai ka ku ta diun e gjatë apo të shkurtë, ai mund të arrin këtë duke e dërguar motrën e vet në atë shtëpi ose nanën e vet, ose tezën e vet, ose hallën e vet, ose dikën të familjes, ose ndokush prej prej të afërm me të saj, mund të të tregoj për të. Hmm. Kjo arrihet, nuk është gjë Dhe, dhe këto dy pjesë që lejohet me i pa fytyrën edhe duart, këto simbolizojnë shumë. Ftyra simbolizon para çet bukurinë e saj, ndërsa durt dhe ngjyra e durve para çet ngjyrën dhe e, para çet do të thotë lkurën e trupit që ka brenda ajo hmm. vajzë se cilën dëshironi ta fejani. Po. Këto janë dy mendime të dietarëve, Allahu ale. Po, atëherë hoj të bëjmë tani një pauzë shkur, po, të shkurtër, më pas rikthehemi me tjera pyetje. Të ndruar të lëshikuesi, vazhdoni të qëndroni me ne këthemi pas pak. Shikua së rëkëthim në pjesën e dy të emisionit të sotëm duke kërkuar përgjigje po flasin me hoqën Fadil Musliu i cili po përgjigje të pyjtjeve tuaja. Atë rojëz vazhdojmë të hedhën me pyetjen e radhës. Sot selam aleikum, desha një këshill nga ju, si më këshilloni kur njerëzit më kujtojnë të kaluarën që kam bërë gjëra të këqija, por mendimën e Allahu xhaleshanuhu jam udhëzuar e unë kundërshtoj se un jam penduar për të kaluarën dhe refuzoj që të më përmendin të kaluarat e mia. Një, një këshill, këshilloj. Posta vërtet që ka për njerëzit që janë shumë interesantë, janë njerëz të çuditshëm ata nuk kanë me të arriturat me të mirat e besimtarve, me të mirat e të afërmëve të tyre, por ata xhelozojnë ata të cilët arrin të mira dhe nga të mirat që mund të arrin njeriu dhe prej të mirave ndoshta më të mëdha është që pas një devijimi apo pas një lajthitje të shkurtër të udhëzohet njeriu në islam. Të kthehet tërësisht në islam dhe ta praktikon islamin. Dhe në këtë rast nuk i lejohet askujt prej mishve, prej shogëve, prej dashamirëve, prej muslimanëve më një fjalë që atit ja përmendin ato të këqijat, ato haramet, ato gjënat që i ka bëj. Dhe nëse ndokush prej muslimanëve ja përmend të këqijat, haramet që ai ka bërë përpara se të udhëzohej në islam, përpara se ai ta praktikonte islamin, atëherë ai ka bërë gibet ai e ka ngron mishin e vëllaut të ti të vdekur kështu ka ardhur tekstualisht në surën al-hujurat dhe për mos më ushtat shumë tek ajeti kuranor është një gjuna për gjunahave të mëdha gibeti për gojimi i muslimanëve po ai ka thënë kështu e historia e tij ka thënë kështu ne nuk jemi ata të cilët kthehemi mbrapa në retrospektiv ne shikojmë përpara perspektivën e individit ne kënaqemi kur dikush udhëzohet në islam. Jo pse nuk ka qenë musliman, ka qenë po udhëzohet tamam në praktikimin e islamit. Islamit mesatar, islamin të cilin na ka preferuar profeti ynë sallallahu alaihi wasallam. Sina. Dhe ne përqëzojmë atë, e nxisim, e stimulojmë, e inkurajojmë që të bëjnë punë të mira dhe të mbara dhe afrojmë afër vetes atë. E jo siç veprojnë disa njerëz janë interesantë të çuditshëm, ata thonë kush tash pa Po ky përpara ka bë kështu, ka bë ashtu kush po falet filani. O oh, çudi, po çish më falaj, a çka ka bë deri në moshën 40 vjeçare, çka ka bë deri në moshën 50 vjeçare, çka ka bë deri në moshën 60 vjeçare. Po pa marr para sy çfarë ka bëj. Dera e pendimit është e hapur. A thu val, mos do kush pejneve ka mbyt 100 njerëz? Sigurisht se jo. E njeriu që i mbyti 100 njerëz edhe pastaj u pendu dhe Allahu ja pranoi pendimin. Se kishte jetuar në një vend rrethana të pavoletshme. Në kohë të vështirë, kur njerëzit të gjithë ishin gjunaqarë, a i kishtë e mbyrë shumë njerëz. Po prapë se prapë, prapë se prapë, Allahu të ala, pasi që u pëndu e sinqeresht e pranaj i pëndimin e ti. Andaj që fardo që kemi bërnë të kalurën, nuk do të thëtë se dera e pëndimit është e mbyllur. Dera e pëndimit mbyllur në dy raste vetë. Dhe runa zëtë me në zonat të dy raste, pa u pëndu. Raste i parë është, që ka thonë Muhammedi s.a.s. se pëndimi i robit të Allahot pranohet, hëtta ju gërgir, Do të thotë derisa do më dal shpirti. Në atë moment duke dalë shpirti s'ka më pendim, se më shumë është pendim i frikës. Po. Dhe i trishtimit nga vdekja sesa pendimi i sinqert. Edhe pendimi i dytë nuk pranohet kur një ditë zëmin në mëngjes dhe dielli nuk lin nga lindja, po dielli ka dhënë nga pendimi që dalja apo lindja e dielli nga pendimi është një nga shenjat e mëdha të kiametit. Inshallah nuk e lëm në pendimin deri ato dy raste apo në ato dy momente, andaj e, këtë vëlla këshilloj që të mos shqetësohet, që të mos shqetësohet me këta njerëz të cilët ushqim ditore kanë mishin e vëllezërve të tyre të vdekur. Por të shqetësohet me pendim, të shqetësohet me punë të mira, sepse punët e mira i shlyejn punët e këqija. Inel hasanat yudhibna sayiat. Pra punët e mira i shlyejn i fshin i te i kalojnë ato punët e këqia. Po, pytje rrallës, të jam shumë e mërzitur, nuk mundem të koncentrohem në asgjë. Shpesh më shkon mendje të vetë më këshiloni okay. që farë të bëjnë. Në jetë, gjdoj që më duket se nuk po shkon në rengu. Po, mërzia dhe mendimet e këqia janë produkt, janë prodhim i shëjtanit malkuar. Dhe një nga mendimet e këqia që po i preokupon shumë të ri edhe të reja, edhe që është shumë shqetsu se kjo dukuri, është edhe mendimi në vetvrasi. Mendimi për me privu veten prej kësaj bote. Hmm. Me privu veten prej të mirave të shumë të që në ka dhona Allah në këtë botë. Dhe, me të vërtet, gjitha dhe motër muslimane do të adi, se mërzia e tepërt, të menduarit për mbytjen e vetes, humbja e shpresës dhe vullnetit për mësim, për punë, për jetë e ka burimin nga shejtani mallkuar. Pra është produkt, është prodhim i shejtanit të mallkuar. Si duhet veproan këto raste? Nëse ndonjësh është shumë i mërzitur, atëherë të lexon lutje dat që ne kamsur sallallahu aleyhi ve të cilat e tejkalojnë mërzin. Dhe këto i kemi të përkthyer edhe në gjuhën shqipe. Pastaj le të përkushtohet në ibadet, në ato momente të mërzis. Le të qetësohet me namaz. Se namazi është ai që të qetëson. Namazi është ai që të freskon. Jo vetëm të freskon me abdes fizikisht, por të freskon edhe shpirtnisht. Edhe të këndel psiqikisht. Se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam çfarë porositë Bilalin, muedhinin e tij, i thonte O Bilal freskona O Bilal qetçëna me namaz Kër i thonte çta thret ik çta bën i kametin i thonte qetçëna freskona me namaz se aty qetçohëshit muslimant, aty freskoheshin muslimant, aty e gjenin e, qetsin shpirtënorë dhe fizike aty e gjenin e, përkushtimin dhe vëmendjen që mund ta bën njeriu për Allahun te Dhe duhet ta din kjo motër dhe të gjitha të tjerat apo të gjithë muslimanët që shkomendja ta zgjidhin problemin me vetvrasje absolutisht nuk do ta zgjidhin. Bile bile thon shkurt. Vetvrasja është fillimi i problemeve katastrofale vetëvrasja nuk është e problemeve, por është futja në probleme të pas gjithshme. Sa ti e shgjallë ke mundësi që të gjitha problemet të zhidhen, pasi që të përfundasht tragikisht, nuk ke mundësi asë një problem që të zhjelish. Dhe pas taj përfundim i dhimë shumë, përfundim i randë është edhe në botën tjetër. mos me ndonë dhe kush se po e vred vetën, po e mbyt vetën, se po përfundon lehtë dhe po zgjidhen problemet. Jo, mu atëherë fillojnë problemet e mëdha. Dhe pasi të vetvritesh, nuk ke kthim mrapa më. Nuk ke mundësi ta riparosh këtë problem, këtë defekt. Nuk ke mundësi më që të pendohesh. Ndërsa sa je gjallë, ke mundësi që të zgjidhësh problemet. Nuk ka problem, nuk ka shqetësim, nuk ka prekupim, nuk ka hall, nuk ka breng këtë botë që nuk zgjidhet e vetëmja që nuk zhidhët është pleqëria, duhet të plakëm, është proces, në patjetërësushëm. Dhe pas pleqërisë, e vetëmja që nuk zhidhët, nuk stopotë, është vdekja. Nuk kemi mundësi këto dy proceset të ndalim. Zdo problem tjetër, qoftaj në rafshin material, ekonomikisht, nëse jemi keqë, regulohet. Në qoftë në rafshin medicional, nëse jemi me shëndet keqë, shërohemi, edhe kanceri ka shërim edhe smundja që derivon është konsideruar pa sida, virusi AIDS, edhe ai ka shërim. Edhe gjitha smundjet, qofshin ato edhe edhe e, nervore, edhe ato kanë shërim. Andaj nuk ka diçka në këtë botë që nuk e zgjidh feja islame. Vetëm se duhet të përkushtohesh fesë. Se Allahu me këtë fejë, me këto uh, angazhime tona, me namazin, me agjerimin, me me obligime të tjera, nuk dëshirën vështërsi, po dëshirën vë, letësi, ju rridu Allahu bikumu ljusër, wale ju rridu bikumu ljusër, Allahu dëshirën për ju me këto uh, obligime që i keni, me këto angazhime, dëshirën për ju letësi, nuk dëshirën vështërsi. Ndaj feja, feja islamën nuk ka arë për dishtë tjetër, vetëm që ti ndjerë njerëzit nga kriza, vetëm që ti zgjidh problemet dhe zgjidhja e problemeve vërtet është praktikimi i mirëfillt të Islamit. Andaj e këshilla të tjera, të cilat i, i preferojnë psikologët për këta persona që kanë kësi mendimesh për këta persona që mendojnë vetëm keq dhe janë të mërzitur është që të mos vetmohen, të mos rrinë në vende të errta, të mos rrinë me njerëz që janë në depresion, në krizë, të njëjtë sikur ata, por të shoqërohen me njerëz të cilët janë këshilltar vërtet të sinqert, me njerëz të cilët u adon të mirën atyre. Andaj e lutim Allahun e madhruar që të gjithë ata që kanë kësi problemesh, që kanë kriza, që kanë brenga, që kanë halë, që kanë mërzi, Allahu tu ata i kalaj. Dhe i lusim të gjithë ata vlëzër dhe, dhe motra muslimane, që kanë mundësi të jalecojnë dhe kujtë krizen, halën apo brengen le t'ja lehtësojnë këtë bot, se Resulullah s.a.s. në disa hadithe, jo vetëm në një, por në disa thënjët e ti, thot a i cili ja lehtësën një breng, apo një halë muslimanit, Allahu ja lehtësën ati një breng, apo një halë më të madhë në ditën e gjykimit. A i cili ja te i kalën një krizin, dhe i mund dikujt në krizë materiale, ja te i kalën krizën, duke ndihmuë materialisht duke ia shly borxhin. Allahu Teala do t'ia shlyë një borx shumë më të madh në ditën e gjykimit. Andaj të gjithë ata që kanë mundësi të këshillojnë të tjerët, të gjithë ata që kanë mundësi të të ndihmojnë të tjerët, le ta bojnë një gjatë të tillë. Sepse shumë të rri dhe të reja përfundojnë tragjikisht për shkak të mungesës së këshillës. Për shkak të mungesës së fjalës së mirë se ndoshta një fjalë e mirë e jotja ndikon në shpëtimin e një jete e në disa raste, një fjalë e mirë e besimtarit ndikon në shpëtimin e mirë apo qindra mirë jetra. Po. Atëherë hoj në shpresën se këshillat tuaja do të jenë shkak që të zbuten problemet e shikuesve të cilët na kanë shkruar. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit për ju. Allah ju shpërbleft dhe elos Allahun që të kalojmë edhe këto ditë edhe këto net të bekuara të Ramazanit në mënyrën më të mirë dhe inshallah na mundson Allahu që të dalin e, të falur në natën e fundit të Ramazanit ashtu siç do dalin shumica e besimtarëve musliman që kanë madhruar kanë adhuruar Allahun me xherim me lexim të Kuranit me namaz e pastaj edhe me namaz natë dhe me do Allahu na falë neve prindit ton dietarët ulemat ton mësuesit ton dhe të gjithë muslimanët kudo që janë alhamdulillahi rabbil alamin wa hmm. sallallahu alaihi wa sallam ala rasulna muhammed assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakat. Për selam. Të duror të lëshikues, këtu po e përmbyllim takimin e sotëm të misionit duke kërkuar përgjigje me shpresë se ju bëhet të kënaqur me përgjigjet që i morët nga intervujt. Dhe në takimin e radhës, ne ju përshëndesim me përshëndetjen më të ngrohtë e Islame. Selam alejkum. <të>